erdhi për të vizituar gratë e fshatit Kushavez të komunës Gjakovës. E para a komunës, Mimoza Kustare Lila, për nder të ditës së nënave, pranoi ftesën e këtyre grave të cilat kanë shprehur dëshirën që këtë ditë ta festojnë së bashku me të. Me këtë rast, përveç falëndërimeve, këto gra e nderuan kryetaren me një buxhet lule. Nga ana tjetër, Kustare Lila tha se është nder dhe kënaqësi që të festojë ditën e nënave me gratë, nënat dhe motrat e fshatit Kushavez. Së bashku do të arrim të rrisim mirëqenjen dhe të jemi të barabartë të gjithë qytetarët të komunës së Gjakovës. Ju e dëshmuat si jemi Gjakovë me një fshat evropian. Është e rëndësishme të komunikojmë në sfida dhe suksese të përbashkëta, shtoi Kustare Lila. Tu pondina jo vetëm e respektuar, por gjithashtu shpirtërisht e prekme për shkak se ju po më falenderoni për punë cilat unë kom obligim, për punë cilat ne jemi angazhu si komunë, si kryetare, jo vetëm fshatin Kushavec, po gjithë teritorin e komunës Gjakovës, për atë sa kemi pas mundësi, i kemi obligim, ju po e vlerësoni. Ky vlerësimi juaj mu m'jep energji, m'jep forcë, me vazhdu matutje, unë e di që fshati Kushavec është një fshat shumë mirë i organizum, që diaspora ka një rol enorm në mbajtje, edhe në aspektin financiar, po edhe me ide dhe organizim, e di që kryoni edhe punoni së bashku. Kryetarja e grave të fshatit Kushavec, Belinda Domxhoni, u shpreh e lumtur që të gjitha nënat së bashku me kryetaren po e festojnë këtë ditë, e cila si pas saj është rëndësishme dhe tashmë në këtë fshat është bërë edhe si një fest tradicionale. Siç po shihni ju bashkarisht, gjitha nënat e fshatit Kushavec kemi edhe kanë diaspora, gjitha vajzat e reja, rinia, ndihem e lumtur, gëzuar për kryetaren tonë që ka marrë pjesë, na ka gëzuar shumë me gjithë stafin e vet. Tani se ashtu si prezente. Ne femna të në fshat jena shumë krenare që e kemë kryetare një femen në komunën e Gjakovës, besoj dhe shpresoj se ne na duhet edhe tjetë femna kryetare e krejtë Kosovës. Ato thanë se janë të kënaqura me përfaqësimin e dinjitetshëm dhe punën në suksesshme të cilën po bën Kustare Lila. Kjo është një ditë e madhe për të gjitha nënat kudo që janë. E sidomos për nënat e fshatit Kushavec që kemi nderin të kemi pranë dhe të festojmë sot me ty, të cilat një zërë ju thonë mirë se erdhët në fshatin tonë. Për ndryshe, në këtë takim u tha se banorët e fshatit Kushavec shprehin nga dëshmërinë që të përkrahin kryetaren Kustare Lila në çdo projekt të cilin ajo do të realizojë gjatë mandatit të saj. Përveç grave të cilat pothuajse çdo vit festojnë së bashku ditën e nënave, prezent ishin edhe të rinjët e këtij fshati.